Alors on danse. Filluam të shkojmë në lindjen e largët dhe ja ku jemi. Me Rusin dhe Kinën çfarë do ndodhi tani që Trumpi u rikthye president, u rikthye në shpinë e bardhë kulla. Rikthehet në janar, po ç'n si ka? Trumpi është përfaqësues i republikanëve. Republikanët kanë një histori gjatë në marrëdhëniet Rusi-Kinë. Në vitin 1900, në kohën e Nixonit, në vitin 1974, presidenti Nixon shkoi në Kinë, vizitoi Mao Tse-dunin dhe qëllimin kryesor që kishte, po, në politikën e jashtme të Amerikës së republikanëve ishte të ndante dy kryeqytetet e mëdha aziatike, Europa zi, në atë kohë do me thënë, që ishe dhe komuniste, ishte Moska dhe Pekini. Dhe qoj në një ndarje historike, ku ne Shqipëria ishim me Kinën dhe nuk ishim me Bashkimin Sovjetik, mes Kinës komuniste dhe Bashkimit Sovjetik. Lufta Ukrainës dhe administrata aktuale amerikane, pra demokrate, bën që për shkak luftës Ukrainës Kina dhe Rusia të kthehen e njëjta aleancë, pra të bëjnë aleat fort, madje në samitin e fundit që u bë, në samitin e BRICS-it që u bë në Kazan para dy javësh, tje pe që Putini futi kraun edhe presidentit Kinës, edhe Modit, kryeministrit të Indis, e tha ne jemi tre fuqit më të mëdha të botës. Dhe... I futi kraun këtë një përdorë dhe edhe negativisht, kur i fut kraun, domethënë që ja futi. Po i mori të dy bashkë. I futi kraun në këtë rast ishte i mblodhi, po. Pra interesi amerikan, interesi republikanëve është që republikanët ta ndajnë sërish, pra të kthehen te kjo strategjia e Nixonit, dhe ta ndajnë koalicionin Moskë-Pekin. Dhe për këtë punë duhet i bëjnë disa koncesione Rusisë, sepse amerikanët, republikanët shohin si kërcënim numër 1 për Amerikën. Kinën, që është fuqia më e madhe ekonomike botërore, marrëdhëniet e Kinës ekonomike me Amerikën, po sidomos rolin e Kinës, agresiv të Kinës në ekonominë botërore dhe sidomos në Azi dhe në paqësor. Pasi duhet thënë që kufiri më i madh dhe interesat më të mëdha që ka Amerika me Kinën i ka në paqësor. Pra nëse ne e shohim hartën për një moment, nuk e shohim hartën tu ku jemi në Evropë. Da. Por e qojmë hartën, qëndrën e hartës e qojmë mes në Azi, mes Kinës edhe mes Rusis, ne kuptojmë që Evropa është një periferi për botën. Po sigurisht. Dhe këshu është dhe për Amerikën. Dhe atëherë, Amerika e cila thot, Evropën e kam krijuar unë, Evropën e kam ruajtur unë nga komunizmi me trupat e mia, Evropën e kam çliruar unë, atëherë duhet që Evropa të jetë një aleatë. Ti jetë vasale i famlyre, pa pa e thënë kështu. Aleati të gjushëm dhe të lërë këto lërat të ushtri europiane të tjerë, se ne kemi një ushtri që është NATO, dhe të përqendrohemi gjithë tek çështja e Kinës, për që ka të bëj çështja e klimës, çështja e tregtis lirë. Por njerëzit e kuptojnë, njerëzit nuk e kuptojnë mirë, nga që kinezët duken si njerëz të urtë, të bindur, të ulur, të porulur, apo se ku përshëndesin kështu. Po. Kur thuhet e kanë vënë, kur thuhet kjo gjë kulla që Trumpi e ka problemin e madh me Kinën, nuk e kuptojnë mirë. Me fjalë thjeshta, si u të shpjegojmë, si kur të ishin fëmijë, si prall. E ka kundërshtarin profesor ka Kinë. Pse? Sepse është kundërshtar ekonomik. Vetëm për këtë gjë? Po sigurisht, sepse ki parasysh, fati i dollarit dhe ekonomisë amerikane varet nga ekonomia kineze. Po pse? Sepse është partneri kryesor, gjithë 2/3 e sasisë dollarit janë në Kinë. Pra, nëse sot kinezët do të bënin ata që ajo që u kërkuan samitin e BRICS-it, pra që të krijojnë një monedhë tjetër alternative nga dollari, dhe të krijojnë një sistem tjetër pagesash në botë, bie ekonomia perëndimore, dhe është normale që Amerika, duke qenë që është vendi më i madh, dhe është lokomotiva kryesore e botës demokratike, dhe është vendi më i madh, nuk do donte të shifte dollarin të zhduke nga i rajon. Po edhe të humbte, jo vetëm rajon, po të humbte fuqinë e vet dhe leadershipin e vet ekonomik botror dhe leadershipin. Se ka humbur akoma, thotin këto. Jo, se ka humbur. Dhe këtu është loja, sepse nëse fiton strategjia republikane dhe strategjia e Trumpit që të krijoj përçarjen mes Rusisë dhe Kinës, do të jetë në fundi BRICS-it. Ah, dakord, po tamam. Por për këtë gjë duhet një koncesion dhe koncesioni do të fillojë pikërisht nga Ukraina. Ku unë mendoj që do të kemi një si fillim. Zelenski kishte uruar sot. Po sigurisht do e uroj, se është presidenti i Amerikës, si nuk do e uroj presidenti i Amerikës, çka ka? Ndërkohë Putini që s'kishte uruar gjë. Nuk ka ndërmend ta uroj, thashë Ministri i Jashtëm.
prezident Trump, sepse do ta gjykoj, do të thon rast pas rasti. Do ta uroj kur të futet në zyrë. Jo, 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 ishte një rast shumë interesant valla. E di si ishte? E pash, e pash. Po pritani se unë shoh defre. Nuk kanë ndërmend, nuk kanë plan të uroj zyrtarisht prezidentin e ri, Donald Trump të zgjedhur. Sepse këtë gjë ka ndërmend ta bëj rast pas rasti, pa të shohin si do shkojë, pa si do sillet, si do bëj. Çfarë perl? Ë? Çfarë perl? Si do bëj? Do unë mendoj që do kemi në fillim arm pushim, aha, dhe pastaj do kemi negociata, po nuk do kemi negociata kështu të vogla. Unë mendoj që do shkojmë në një kohë caktuar, nuk do jetë shpejt, do marrë disa muaj, disa kohë. Pra arm pushimi do jetë shpejt. Arm pushimi ku? Rusi i Ukrainë. Rusi i Ukrainë. Çfarë pazar do bëj Trumpi atje? E aty pastaj çështja është te negociatat. Dhe unë mendoj që te negociatat varet çfarë koncesionesh do t'i bëjnë Rusisë, që Rusia të shkputet nga Kina. Se për shkakun Rusia nuk e quan koncesion që ti thot për shkakun që ja ne po të lëmë të mbash këto që more. Jo, jo, po ato që ka marrë. Ato që ka marrë i si quan po, se ato do t'i mora vet, nuk mi vetë. Ato që merren luftë nuk kthehen më. Pikërisht pra. Koncesionet do kanë të bëjnë me marrëdhëniet ekonomike, me sanksionet, me Alaskën, me kufir, janë shumë gjata lista e... Jenë vete? Me lindjen e mesme... Me ato dy ishujt atje lartë? Po, me lindjen e mesme... Që takohet Amerika me Rusin? Bajsorin, do jenë shumë gjata, prandaj këtu hapet një loj komplet e re, prandaj ta thash që... Që është kjo ledio që puna të regon këtu, që ta shofi dhe kula, se edhe kula i ka qef hartat shumë? Që është kjo ledio ku jemi këtu? Kufiri Rusi Kinë, bra. Po, kufiri Rusi Kinë, po kështë, qa është kjo, është liqen këtu? Po. Është liqen që ndanë... Që është ndanë fix kufiri... Një nga problemet afatgjate që... Një nga problemet afatgjate që ka Rusia me Kinën, është aji teritori i Rusisë është i pabanuar, ka shumë pak banorë, ndërko Kina ka 1 miliard e gjysë njerës. Dhe mundësia që në tarë... Po shumë nga anë e Kinës ka shumë njerës jetojnë, kula? Po, nga anë e Rusisë ka pak. Dhe çështja është që në të ardhmen 50 vjeçare, ndërkohë që Kina dhe Rusia po lidhen me një gazetë dhe naftësielës që do kalojë nga Mongolia aty, në të ardhmen 50 vjeçare, në këtë pjesë Kinës mund të vendosen shumë kinezë, në këtë pjesë Rusisë mund të vendosen shumë kinezë për të jetuar dhe për të punuar dhe për të bërë biznes. Dhe do jetë edhe çështja e Koreas Veriut dhe Koreas Jugut. Do jetë edhe çështja mes Koreas dhe Japonisë, do jetë edhe çështja mes Kinës dhe Tajvanit. Do jetë çështja e Filipinëve, do jetë pafund çështje që do të diskutojnë. Dhe ku do i ngjeci Trumpi sharrangosht? Unë nuk besoj që do i ngjeci sharrangosht, por besoj që do të jap tre alternativa. Do ketë negociata të tipit të Jaltës, pasi përfundoi lufta e dytë botërore, pra që do të diskutojnë gjithë çështjet e mëdha. Në konferenca me fjalë, konferenca e paqes. Do ketë çarçar. Marrveshje afatgjatë dhe gjithë përfshirëse, do ketë marveshje më të ngushta që kanë të bëjnë në qështet bilaterale, dhe treta nëse do bëhet, apo jo pjesë e këture marveshje Evropa, se problemi është që pozicionit do mbaj Evropa të ne. Sepse lufta nuk është në Amerikë, Ukrajina është në Evropë. Qartë. Dhe fuqitë europiane janë impenjuar gjitha kundër Rusisë. Ti thua, Europa ka këllqje sot, Francë, Gjermania, këto vëndet që janë, ka këllqje të i thonë jo Trumpit për shumë që se zbijen dhe akord për një gjë? Unë mendoj që është gjë e mëjë palogjikshme që Evropa të përplaset me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ti thua duhet nështrohet? Po jo të nështrohet, s'ka zgjidhje tjetër, po qasë kemi parë, qasë kemi dëgjuar, bëm fakiku. Ti thua nuk ka diskuta ta bëj. Shë e pa logikshme, si, unë mendoj që... Këta e uduan të gjitha sot, Macroni, këta... Sigurisht, unë mendoj që Trumpi do t'i thot... Po se janë dinak shumë të Europianat, kujdes, e? Po, Trumpi do t'i thot... Se këta dorën i qafë, po pasaj papritur nuk këton ku nxjerrin gishtin. Po, herën e fundit gishtin e hëngri Evropa, se pas ju zgjodh Trumpi iku Britania nga Evropa, po harrove. Atëherë ndodhi Brexiti? Që... Që i thua me grigot nuk kruat njeri plak, dhe ta themi. Jo, do me thënë, Evropa se ka atë fuqis, mund të bëjt do të, kupton? Evropa që tjetër fort du është dojtë rrimë e Amerikën, se te ke fundit Evropa është krijesë Amerikës. Kjo Evropë që ndojmë në bashkimi Europian, është krijesë Amerikës. Se që është Amerika krijesë e Europës, kulturalisht, po fërë. Po, është kulturalisht dhe është më përpara, po themi për këtë... Ashtë të zbarojmë kur, bro. Po themi për këtë që kemi sot ne, Ore, u interesova sot kot për këto zonat në Amerikë, janë ca shtete, ke parasysh që ku flasin frëngjisht akoma, se kanë qenë francezat nga New Orleans. New Orleans, po. U interesova, ata kompletë kuq me Trumpin, bla. Po normal. Se për ata jeta, ora kanë mbetur në ato vite, ata vazhdojnë jetojnë si... Po normal.
Është çudia e madhe ku. 90% amerikanëve s'kan shkuar në jetën e Evropës. Ky Putini tani mund të më shpjegosh më burr sepse mos vajti pa vjet. Ky Putini mund të më thuash më valla, një sekond. Po. Ora ky Putini më kulla. Si ka mundësi më ndryshe nga gjithë dynjaja, të rëmar që do jenë ndryshe se s'mund të jetë njësoj, ndryshe s'do ishte ai që është, dhe s'do ishte ai vend që është. Mbajti këtë qëndrim sot, si e deshifron ti këtë, si e lexon? Që ne nuk kemi dërmend ta urojmë presidentin e zgjedhur, presidentin e zgjedhur, të SBA, por sepse ne do ta gjykojmë të gjë hap pas hapi, rast pas rasti. Duke parë, duke bërë. Po pse mbajti qëndrim pra? Po ç'a gjë? Ndërkohë që perceptimi publik midis Trumpit dhe Putinit nuk ka qenë perceptimi i dy njerëzve që shkonin keq. Shikoj, rusët nuk janë naiv, rusët e kuptojnë që Trumpi do jetë presidenti, por Trumpi nuk është i vetëm, do ketë një pjesë madhe të administratës kundër dhe një pjesë madhe të ushtarakëve kundër. Është çështja e kapitaleve, kompanive të mëdha, do pyetet çfarë thot BlackRock. Pra ti thua Trumpi do është detyruar të bashkërohet me Blobin. Po sigurisht se s'është s'po them në emrin e një partie në Shqipëri që nuk votohet, thot kryetari kështu është e komplikuar çështja. Pra ti thua Deep State do vazhdoi kulla, nis do kemi jo, interesat janë do merren, do ketë negociata, do merren vesh se ç'a nuk është nuk janë duke diskutuar një kanal të digital bi atje. Kulla, e rësitë do kemi më shumë informacione ndoshta se do danim nga me tani se kush do jetë stafi i ngushtë i Trumpit. Unë mendoj që këto do merren vesh në janar. Trumpi deri në fund. Edhe tani do merren vesh. Po do merren, por ai në fund fare do ta vendos. Mirë, në fund e vendos. Ai kur shkon në zy normalisht, qoftë se ndodhi gjë aksident. Ai javën e 3 janarit. Sa janë shanset tani për të bërë atentat Trumpit? Jo, tani ai ruhet, edhe tani ruhet nga garda, po tani ai është presidenti, është njësoj si Bideni tani. Ka të njëjtën siguri. Mi çfarë si ka? Te ka ndodhur në Amerikë që ka qenë president i tyre. Po ka vrarë dhe presidentin, po tash themi që po flasim për një realitet që po flasim për shtetin më të fortë botës, nuk po flasim një vend. Dhe të kujtojmë kullaq që Trumpi ka fituar, nuk e di për Kongresin, po ka fituar gjithçka all, pra Trump me këtë fitore të vet ka marrë gjithçka Senat. Nuk e di këta governator do bën zgjedhje. Trumpi siguria. Kjo është pjesa shoqëruese. Kjo është pjesa shoqëruese, po. Trumpi luajti një bast dhe e fitoi bastin. Edhe e luajti deri në fund. Kulla, do kemi rast sepse sot e sundi prekin do të gjitha, do vrasë edhe për Elon Muskun për këtë superstar të botror, le të themi, i cili nuk e di sa i vajti se është ngritur, por shumë Bitcoin i sot vajti 75k. Vajti 75.000, një Bitcoin. Mos harrojmë vetë Trumpi biznesmen është, biznes është një... Tesla, jo me fitoren e ti po them, Tesla nuk di se sa u rritën, ja 5-6% u rritën aksionet. Po. Dhe më thanë sot shumë bursa ishin rritur me fitoren e Trumpit, pra pati një bum të papar. Po është mirë pritur nga tregjet... Nga tregjet ndërkombëtare. Tregjet ndërkombëtare. Çudi e madhe, çudi e madhe është këtë punë. Sepse jep të më siguri. Po, aje ashtu aji babaxhani me ato flokët, ashtu me ato... Mos harrosh, njëri që vjen nga biznesi, nuk është njëri që ka ardhur rastësisht. Çfarë personazhi? Trumpi ka qenë gjithmonë afër komunitetit ushtarak dhe sigurisë të Amerikës, ka bërë shkollë ushtarake, shkollë mesme. Oh? Po, një pjesë e madhe e drejtuesve të kompanive të mëdha ushtarake, ish generalë e tjerë, janë miq të vjetër të Trumpit. Sa kemi për thënë, e së fasë të fillojmë, mi hapo këtu në Shqipëri, si do bëjë Rams, të që pa i të vi prapë të thotë, nësë unë nuk ka si kjo dhe e që su, se a tha njerë një takim dhe Natos, kur ishte prezidentet e remanë Rams tani ka zënë koka, se tani Rams duhet ndroj aktorët, va, duhet shofi kush janë ata që do vinë, se me të Trumpi vesë mund të shkoj direkt. Dhe të në Rams i shumë gje, pare do bëjë do thotë ore, o kulat, gjë kush është, këtë do bëjt a i të departementi shtetit, të zyrat atje, në këtë do mërë me të atë vejnë, litë Rams tani ka pëlluar, sepse thotë, Unë besoj që e ka filluar me kohë këtë gjë. E ka filluar, thua? Me kohë. Po nuk duhet nëzitohet me thandër, ko? Po sigur. Ta që e njofi, sepse Trumpi bën revizje të momentit fundit. Po, është i pa parashikuar. Pra, është e kohë tani që Ramsit vetë të kapit sa ndërkohë që në fund fare Trumpi vë disa tjerë. Kështë i Ramsit e ka kuptuar të gjë. Po sigurisht. Eksperienca mëson. Ramsit sot është më shumë i gëzuar apo i mërzitur? Më shumë i gëzuar. Pse? Po një nga objektivat që do ketë, po jo vetëm ai, po edhe tjerë, një nga objektivat që do ketë kjo administrat, është që kjo historia e gjukatave speciale në përbot, përfshirë dhe gjukatën speciale që mërë me Trumpin, Jack Smith e që... Sa të shkojë mundet e kjo? Do shkryjet, po talem për herë tjetër këtë gjë. Se të thua, Trumpi në parim do jetë kundur tyre. Po sigurisht se, qa po flasim në të shi, që dje prokurorët dhe policës shkun të arrestojnë aleatin e Trumpit në Izrael, të shi, si mund të lejojë Trumpi këtë gjë? Ja, plaset pyetja në ekran. Go!
Ç'ishte kjo më vëlla? Atëre, ka policin, ledio, të thash rregullojmë, the pa me rak se rregullova, hiqe urgjent se ke një gabim atje, ishte ka policinë, policia. Po se kishe mendje në momentin ta thash, unë s'ke faj. Bravo ledio, policia. Po. Atëre, ministri i Brendshëm, Ben Cviri, që shalati është e di atë ekstreme, pasi ka marr atë kërkesë nga prokurori i Jeruzalemit, ka urdhëruar kontrollin e zyrave të kryeministit për atë zyrës të Netanyahu. Pse? Sepse në Izrael ka plasur një skandal që quhet BibiLeaks. Bibi është sepse është shkurt emri i Benjaminit. Benjamin Netanyahu, sepse BibiLeaks, është si WikiLeaks. Po, është arrestuar një nga bashkëpunëtorët më të afërt të Netanyahut. Para sa kohësh? Para 2-3 ditësh. Tani? Po, që është, si me thënë, eminenca gri e Netanyahut, zëdhën si njeriu që meret me mediat, i cili gjatë kohës e negociatave për gazën në Katar edhe në Egjipt, i ka dhënë medjave informacione sekrete të cilat kanë dalë nga zyrë e kryeministit dhe nga kabineti i luftës që kanë ata dhe nga këshillit të sigurisë drejtim medjave. Prokurori dhe policia kanë autorizuar arrestimin. Netanyahu ka shkarkuar ministrin e mbrojtjes e ka zëvendësuar me ministrin e jashtëm dhe ka kërkuar që të shkarkohen edhe drejtuesit e shërbimit të brendshëm sekret. Po. Pra të Shimbetit ose Çabakut siç e thon ata, drejtuesin e forcave të armatosura, drejtuesin e shërbimit ushtarak, dhe është krijuar një situatë inkadeshente për plasje brenda kabinetit të Netanyahu. Dhe në ditën e luftës më të madhe politike në Amerikë, pra po zgjedhjeve, policia ka mbritur në zyrë me urdhër të kujt prokurori, ku a dim? Të një prokurori tani nuk më vjen ndërmend. Femër. Po. Edhe ka mbritur në zyrën policia, në zyrën në shpinë apo në zyrë. Po kryeministri banon edhe aty. Në Jeruzalem apo Tel Aviv, më kujtohet. Në Jeruzalem, se qeveria është në Jeruzalem. Po qeveria nuk është më në Tel Aviv, se ka qenë Tel Aviv. Ka qenë një në Tel Aviv. Ah, dakor, s'u ngatroi gjithmonë. Ata rrinë në Tel Aviv sepse ato nuk njohin Jeruzalemin për kryq qytet. Ah, dakor. Por qeveria rrin në Jeruzalem. Dhe ka mbritur dhe kjo ka krijuar një përplasje fort gati në rënien e qeverisë. Sepse ka një hetim penal për zyrtarët e lartë të qeverisë, pra bashkëpunëtorët më të afërt të Netanyahut, që nënkupton për Netanyahut, dhe ndërkohë që kryeministri është në zyrë, prokuroria dhe policia mbrin dhe i bëjnë